别的不错。Që s'na do dhe i shumë? Ajo, mirë dhe ishët Simonit ka njërëse që s'ka mbukt hanë, që i ka mytë në taksa e drama, se sa të nga Simonit ne që pëm dhe pëm kafe për pushimi. Se që kafe, është takim? Unë po të isha për takim bëja në Tiran në zyrë. Po që të pjëdhe ishe në pasani? Po ka nevoj të relaksohet ambasadore në në pasani. Se relaksit pikër ishë një ditë në Vransira, sot? Në pini që i një për në pasani.